Përshëndetje miqtë e mi të dashur të televizionit të DTV-s. Mirë se po takohemi edhe sën në kuadër të emisionit të pasdites, Dita me ne, emision që transmetohet çdo ditë pune duke filluar nga ora 17. Dua t'ju njoftoj se mund të na ndiqni edhe përmes rrjeteve tona sociale në Facebook DTV dhe në YouTube DTV Official. Si gjithmonë, në kuadër të emisionit dua të bëj disa falënderime që janë ata që mundësojnë realizimin e këtij emisioni. Falënderimi veçan shkon për sponsorin ton kryesor, Aidini Shpedicion dhe Logistik. Gjithashtu falënderimi veçan shkon për mobilerin donit që gjithmonë për kujdeset për atin ton këtu në studio. Falënderimi veçan për ujin e Alpeve dhe për Golden Taxi, që ju të vozitni shpejt, mirë dhe sigurt është zgjidhja e duhur. Sot do flasim për një sukses të kampionit Betim Krasniqit, që tashmë ai e ka e që është nën kampion i botës në bodybuilding. Bashkë me Betimin do flasim për eksperiencën e tij për këtë çmim, sa duhet kohë, sa është e rëndësishme me i përkushtu kohë dhe gjitha këto do i mësojmë së bashku në vazhdim të bisedës. Faleminderit që gjejtë kohën të ishe sot me ne. Faleminderit për ftesën, respekt. A na tregoni pak për këtë eksperiencën, si po ndihesh me këtë çmimin? Unë si sportist në garën e bodybuildingit, në sportin e bodybuildingit, marr pjesë qysh prej vitit 2012. Gara me e madhe që është në bajtë, që ku marrë qmimi matë madhe, është në kampion botëror, në Spanë. Eksperienca është shumë e mirë se marrin sportistët elitarë të çdo shteti. Dhe me thonë, na prej Kosovës kemi dalë në vendin e dytë në botë, kjo është një sukses shumë i madhe dhe një arritje shumë e madhe. Kuptohet. Që është bame undi këj fakt që marrë pjesë si përfaqësuesi Kosovës në këtu gara, tashme edhe botërore? Po vetë fakti kampion, nën kampion botëror është një rol edhe një rëndësi shumë e madhe për mu si sportist e përfaqësoj Kosovën në mënyrën më të mirë të mundshme. Edhe ndihem shumë krenar për të arritë natë e mia. Në këtu gara që ju veç me marrë mirë pjesë dhe cekët që prej kohës 2012, që tashme jam bëhë dhe 11 vite, sa duhet me i përkushtu kohë, sa duhet përgaditje, sa të marrin kohë këto stërvitje? Po, përgaditja normale, prej një fazë normale, dhe me thonë, vazhdojnë 6 mujë para gara. Përkushtimi është maksimal, regjimi dieta, regjimi ushtrime, dhe me thonë, çdo sen dhe çdo detaj është du të më konë kontrol. Kuptohet, kuptohet. Në këto pjesë, në këto gara që ju merë një pjesë, pa tjetër që ju tashme dini si shkojnë procedurat me që dhe jeni vetë trajner, po a keni ndo një bështetin, ndo një trajner që përkujdeset për juve? Po, për menimin tim, gjitho sportist elitar e ka dhe trajnerin e vetë. Dua të falenderoj një personalitet edhe një kampion të shumë fisht Kosovës edhe të arenës ndërkombëtare, Shaban Osmanin. Ajo është trajneri im edhe konsultimet i bëjmë zbashku me të. Sa duhet me ndryshu stilin e jetës? Sa ndryshon kjo regjimi ushqimit? Stili jetës ndryshon, mujna me thonë, 360 shkallë me stilin normal të jetës. Dhe me thonë, duke fillu prej gjumit në orar e dekterit e gjitha detaj, derit e ushqimi e pregaditjet fizike e kështu me ratë. Po, kuptohet. Po, kur t'jemi të kësëtërvitjet, sa është rëndësishme edhe me u konsultu me mjekët për këto problemet shëndetësore që mund dhe me qenë, sa është rëndësishme kjo? Po, normal, gjitho sportist du t'i ketë konsultat rutinore mjekësore, si për shembull analizat edhe kështu me radhë. Ju e cekët që keni marrë pjesë këtë kampionin botëror në Spanjë. Sa është krenari me marrë pjesë si përfaqësues të Kosovës? Po, duke ditur faktin që Spanja nuk na njeh si shtetë, e kemi edhe një privilegj, mujna me thonë pak më të madhë, se e kemi ngrit flamurin, edhe mujna me thonë jemi ndër ambasadorët më kryesorë të një shteti, që kemi marrë pjesë me një vend që nuk na njeh. Edhe automatikisht nëse hynë në top 3-she të kampionatit botëror, ceket emni mbi emni edhe shteti, prej kaj gjenë. Po. Kone me përfaqësojnë. Sa është privilegj, sa është krenari, cilat janë ato emocionet që ju i përjetoni? Është një emocion i papashkruajtur se vetë fakti e keni, domethënë jeni në top 3-shen e sportistave elitarë më të mirë të botës edhe je
Nuk je keq kështu. Kuptohet, kuptohet. Si vjen drejt e këto stërvitjet? Po, mujna me thonë se bazë genetikës trupore, lyp edhe shumë punë, angazhim edhe përkushtim, një ashtë lyp edhe tardha financiare, ka që shumë. Sa është problem, se një fëtë, është mjafti, një fëtë ndër sporti më i shtrajt në botë. Dhe me thonë është shumë i kushtushëm, se duke fillu pej gjera ushqimore, dekterin të suplimentet e ndryshme, dhe me thonë, afërsisht, është një kosto shumë e madhe, mujore. Po falë punës që bujmë na si trajnere dhe të ardha financiare familjare, ja dolem disi. Dhe me vështirësina. Po, kuptohet, ato vështirësit zë njëri i ka në zë farë sfidët që të ajtë dëshiron me arritë. Po, dhe me thonë, një i përbaloni vetë këto? Vetë nuk jenë asë një sponsor momental, dhe me thonë me dokument, po. Këtë jenë vetë financim. Po, kuptohet. Edhe shkojmë e përfacujmë shtetin tonë. Normalë, unë e ndina krenar, edhe pse jam vetë financim me përfacoj Kosovën, jam shumë krenar, se e bëj shtetin tem, dhe më thonë, me vetë financim me arrit ato ku ka mundësion e me shku. Po, a ka ndonje përkroj, ndonje lavdot nga... Po, në ta kanë shpërblimi, për shaman, në kampionatet evropiane dhe botërore, po nuk kisha pos qef me cekë, se është me cekë qmimin, për shaman, soj marë në kampionë evropiane ose botërore është marë me cekë. Për një shtetë, për një përfacus të Kosovës. Do më thonë që ju e marë një prej Kosovës, atë që menë. Êshtë në mblërsus, po thoni? Në mblërsus është, në krasu me shtetët tjera në rajon, do është ta jemë në nëzërë. Kuptohet, kuptohet. A më nëshme nga veç unë dhe një gorë, cila ka qenë ma majrën si shmja për ty? Po, picekin për gjithësi gorat, e mija dhe do rezultate ma kryesore, të rindolnat nëse ki dëshirën të të ndonjera. Unë jam kampion i Kosovës i shumë fisht, edhe kampion absolut në barkontori, gjitha kategorive, kampion evropian, nën kampion evropian, edhe triherë nën kampion botëror. Dhe më thonë, këtu e në titujt kryesor të mitë, i mundova mi përfshi si përfaqësisht gjitha. Po cila është më e rëndësishmja për ty? Më të rëndësishmet janë këtu evropianët edhe botërorët, se vetë fakti kampion evropian ose botëror, ka të bëj me pjesëmarrjen e garuzve më të fuqishëm se cilit shtetë që merë pjesë. Po, kuptohet. A do më na flitë pak për ndonjë gorë këto cila ka qenë, so ka lypë kohë më përgatit, gjitha ato procedurat që shkojnë dhe të kjo gora? Mëna me thonë, se cila gorë që bujnë përgatitje është faqe e kapitullit 3, apo kuptohet? Edhe merë kohë dikun rrëdhë 6 mujë minimum. Pregaditje intenzive, edhe kështu që tash kemi fillu pregaditjet për sezonin 2024, da është zotit në shkojmë barë edhe mirë. Cilat janë këto gora që pritën të mbonë? Po tash në 2024 të në cilat vinë me radhë, prej mujit maj, zakonit prill maj, startojnë e deri në fund vit. Tash me vesh keni fillu me pregaditjet, shka pret prej këtyne gora? Po pres një rezultat matë mirë se vitin e kalumë, ose vitin që lëmë pasë. Për shfar titu ishë do... Kryesoret, evropianët, botërorët, që të jenë kyqet e këti sporti, edhe pisinuim për atë arsye. Ana, flesni pak si ka lindur gjithë kjo pasioni që të mirëni me këto servitje, ty e të sakët që 11 vite, po si ka lindur kjo pasioni më mirë? Edhe kush ka qenë bështetja ju të ma e modhe që me vazhdu tutje këtë rukëtem? Bështetja ime me e modhe ka qenë familja, se në... Unë rrjedhe për një familje starsimume, nga dy prind, edhe sportin fillimisht e kom njës vetë nga dëshira ime personale, normal familja më kam bështet edhe më bështet vazhdimisht. Kuptohet, kuptohet, aja përkroja e tyre gjithë mu. Nusja jem, dikon të tracionë në ditë i bënë ushqim, veç për mu, jashtë familjes edhe fëmijive. Kështë që është një përkujtjesje shumë e madhe. Kërkan edhe përkushtim kjo periudha si ju jeni edhe... Edhe përkushtim, po edhe kopu. Po, kuptohet, është edhe koha e limituar, është. So, keni ku me ju përkushtu familjes? Me folë realisht, familjes nuk kem ashtë ku mjaftu shumë ju përkushtu, se pregatitja, puna, ndodhë që flajt i lonë gjumë edhe flajt i gjejë, apo kuptohet? Ndodhë që mërana 3-4 ditë në gjatë javës nuk më imi po heqë. Kërë që nuk është edhe bashkë e letë kjo puna jonë, edhe pse do këtë shumë mirë, kështu në fatë e në rritja, amo jetë reale është pak e fështirë. Po,
Po, do një karakter shumë të veçantë. Sa është e vështirë për ju? A keni menduar ndonjëherë me ndërprerje, shkaku i familjes ose diçka tjetër? Por derison kem shtytjen e familjes, nuk mendoj me ndërprerje. Përkroja familjes është vullneti im personal është edhe na, e kemi edhe punë edhe profesion këtë bodybuildingun. Kështu që deri tash jena në rregull. Po gjatë këtyre serviteve për afërsisht 19 vite ka ndonjë ndonjëherë që ke marrë ndonjë lëndim? Ka desh zotë, s'kum pos as një lëndim edhe pse më hi pesha maramen, se sone faktikisht nuk desh ta me cek, sone marrë pjesë edhe në garat të powerliftingut, në kuadrë të Kosovës këto. Kam qenë kampion edhe ato për 2012-ës, më janë nisë gjitha rritë në atë mija mi cek një nga një, ka mundësi mi harru shumë, shtë që s'po fokusu në ato hecë. Ka desh zotë, nukum pos as një lëndim, deri tash jam shumë në formë të mirë. Po më intereson pak a shumë deri sa peshë kështu mundeni me mbajt? Po ndonë disiplinat, për shembull në gjoks, realisht 190 kg edhe në fitness këmë po për sëritje, dërsa squat maksimolen që këmë ngrita, arri, është 270 kg. Ju e cekët që keni shumë çmimet kampionave dhe që jeni edhe në Kosovë, Garus, atë kujtohet gara e parë, cila ka qenë gara e parë? Po, më kujtohet edhe nuk e arroj asnjëherë, gara e parë ka qenë në vitin 2012, në këtu në Prishtinë, në Radio Televizionin 21, është në bajtë dhe ajo gara ka qenë, unë këmë garu një junior në atë kohë, edhe pa ta bo kampioni Kosovës për herë të parë. Qarë mushë e këtë qenë atë periudhë? Dikon rrëth 21-2, kështu, 21 vjetë 22. Si ka shkuaj eksperienca nëse dënë me ndo, diçka, që ka në bon mend? Nuk e dishmi na faktikisht dhe me thonë që shkina me kalu gjatë garës edhe në garti nuk e din kur në ki kundërshtar. Për shama si që ndodhë në sport e tjera në boks ose në karate, e din kundërshtar ndo shta me një vetës e dy para, na nuk e dina, na visë momentin e garës visë delë. Se nuk je vetë i dytja, ato po mund me morë pjesë në kategori ndoshta edhe 20 garuz, 24 garuz ka ndodhë dhe kina pasë në kategori. Edhe kështu që është vetë rëndësia e garës, për shumë kur të shpollësh kampion edhe ki një formë matë mirë se kundërshtartë, automatikisht për shumë hje ka sakrificat edhe vështirësit gjatë të arritjes ato kalion letë. Kuptohet, kuptohet. Po besoj që duhet mjaft kohë ti kushtojmë rëndësi këtyre ushqimeve, çka duhet me përdorë, çka s'duhet me përdorë, cila është e dëmshme, po me qime dhe të këfundi bisedes, ti e dhe trajner. Si vendose të mirësh me këtë punë, me bëhesh trajner? Po krasë punës, për shumë nga që e kemë në sport, duhet marëm edhe financiaresht ta kalojmë edhe në biznes. Dhe me thonë, unë edhe kom kryo edhe Fakultetin e Kulturës Fizike, një kësisht edhe magistraturën, në ka bo edhe punë edhe profesion. Jënë ndërlidh njëra me tjetërën, kështu që ja dolem disi. Sa është rëndësishme me i kushtu rëndësi këtyre fitnessit dhe gjitha këtyre? Jo vetëm të marrësh pjesë në gara, por edhe për shëndetin? Edhe jashtë garas, po. Fitnessi është baza gjitha sportet. Dhe më thonë, gjitha sportet pa ushtru edhe fitness nuk ndërlidhën asë njëra me tjetërën. Dhe më thonë, fitnessi t'i përfshin gjitha sportet e ndryshme. Për shembull me futboll, me handball, me gjitha do të më ushtru. Për shembull forcën e qëndrueshmërisë, nuk mundesh më ushtru ti pa pesha. Forca e qëndrueshmërisë ajo është normale. Tash te na ka nisme kuptu më mirë. Edhe është bëu fitnessi një sport shumë atraktiv, si për rinj edhe për moshat e ndryshme edhe për moshat më të vjetra. Frekuentohet shumë mirë. Ju jeni trajneri përgjithshëm, do më thamë. Po. A jeni ma shumë i fokusum të kjo që ju vëshme jeni? Na, për shumë, na kem edhe garus që pregaditëm, po kem edhe njerëz normal që dojnë vëshë përshëndet që vinë fitness. Për shumë, ka klienta që jenë edhe në sportet tjera, në bokse, në futbol e kështu. Po na bost të karakterit, për shumë, të sportistit, na i bojmë edhe ushtrimet, i caktojmë edhe dietat e ndryshme, ose klasifikimin të ushqime. Po, kuptohet. Me qemi të këfundi, cili kishë me qemi mesajët për gjitha ta trinët që dëshirojnë, bëhen pjesë, bëhen kampion, edhe pse të e ceket që nuk është mjaftush me ndihma nga shteti, po një mesaj që kishë dash nëse vish mundet me ndihmu. Sa ma shumë më mirë me sport,
milion ond negative, edhe mos më dorëzu as njëherë, arrije qëllimin nëse e kanë. Pa marë parashtyrin qëfar dush lami e sportit. Unë betim falenderoj shumë që ndove kohën të ishe sot me ne, të rojë shumë suksese. Falenderoj të rojë teje. Shpresoj që do shihemi prapë me trofej, me kupa, me medalje. Gjithë si. Ishte knaci. Falenderoj shumë. Atëherë të dashur miq, unë po ju le të ndjekni materialin e realizuar nga gazetarët tona e bashkë rikthehemi. Audio Jungle.